Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. 19 vjeçaria humbi jetën pasi mjeku i dha një dozë të lartë me qetësues. Një 19 vjeçare humbi jetën pasi mori shumë qetësues kundër dhimbjeve dhe u dhan dy mbi doza të fundit me të njëjtën mjekim. 19 vjeçares ju dha ilaç antiinflamator për të trajtuar dhimbjen e shpinës nga një mjek i përgjithshëm, i cili më vonë pranoi se ai duhet i kishte dhënë më pak. Mjeku i dha më shumë se ç'duhej dhe më pas ajo pasoi një atak kardiak. Vajza u dërgua me urgjencë në spital, por mjekët nuk e sollën dot në jetë, pasi kishte pasur dëmtim në tru dhe gjithashtu pasoi atak në zemër. Familja është shokuar për humbjen e vajzës së tyre, pasi ajo kishte vetëm dhimbje shpine dhe nuk kishte ndonjë gjë të rëndë. Por fatkesish, mjeku i cili e vizitoi i dha qetësues dy herë më shumë se duheshin. Mjeku bëri gabimin dhe u shpre, mendova se ky ilaç ishte alternativa më e mirë për çështjen e saj, pra antiinflamatore. Mendova se do t'i jepja asaj diçka më kufizuese për sa i përket nevojës për një recetë, por duhet t'i kisha dhënë më pak, është shprehur ai. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.